Kryetari i Komisionit Parlamentar të Medias dhe Edukimit, Zoti Gens Pollo, ka vizituar ditën e sotme në Spitalin e Traumës gazetarin e dhunuar barbarisht një natë më parë. Zoti Pollo shpreh se dhunimi i gazetarit përbën një kulm pas lajmeve për dhunë të shtuar në stadium, por gjithashtu edhe për mos dhënje llogarie nga ana e qeverisë. Kryetari i Komisionit Parlamentar të Medias dhe Edukimit, Zoti Gens Pollo, vizitoi sot në Spitalin e Traumës gazetarin e dhunuar barbarisht një natë më parë, Eduard Ilnica. Zoti Pollo u shpreh se dhunimi i gazetarit përbën një kulm pas lajmeve për dhunë të shtuar në stadiume, por me rënd është mungesa reagimit nga qeveria. Kreu i Komisionit të Medias u shpreh se kjo mungesë solidariteti nga qeveria është e patolerueshme dhe pafalshme, ku sipas informacioneve të para dhunuesi ishte kushuriri i Shullazit. Është një ngjarje kulmore në një serë aktesh dhunshme që kanë përfshirë stadiumet tona. Por fatkeqësisht s'kemi parë reagime nga autoritetet, duke filluar nga qeveria dhe ministria përgjegjëse për sportet. Sot arriti kulmin dhe unë dëshiroj që Eduard Ilnica të shërohet sa më parë. Gjithë dëshirojmë që dhunuesit e tij përballen ashtu siç duhet me ligjin, po mendoj që askush nuk e kupton që as ministri i brendshëm dhe as ministria e sporteve deri këto moment nuk janë prononcuar. Nuk kanë dënuar dhunën brutale, nuk janë solidarizuar me gazetarin e plagosur rënd. Mëtej, kreu i komisionit tha se shpreson që të jetë rasti fundit i dhunimit të një gazetari në një kohë që liria medias është përkeqësuar.